One of the things I think that we've seen Matthew Palmer, zëvendës ndihmës sekretari shtetit dhe përfaqësues i posaçëm për Ballkanin Perëndimor, tha se nën administratën e re të presidentit Biden mund të pritet një vazhdim i angazhimit amerikan në Ballkanin Perëndimor për një partneritet të fortë dhe të qëndrueshëm me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Politika amerikane, angazhimi amerikan, strategjia amerikane në Ballkanin Perëndimor ka qenë në thelbe qëndrueshme nga administrata në administrat, kjo sepse interesat amerikane janë konstante. Zoti Palmer drejton diplomacinë amerikane për integrimin e këtyre vendeve në institucionet perëndimore. Ajo që ne do të dëshironim të shihnim është që vendet e Ballkanit Perëndimor të jenë të forta, të gjalla, të begata, në paqe me veten dhe me fqinjet, si dhe të integruar në institucionet evropiane. Kjo do të thotë antarësim në Bashkimin Evropian për të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor, antarësim në Organizatën e Traktatit Atlantikut Veriut për të gjithë ata që e marrin këtë vendim dhe që aspirojnë antarësimin. Pas zgjedhjeve të 14 shkurtit në Kosovë, Departamenti Amerikan i Shtetit ka thënë se Shtetet e Bashkuara do të inkurajojnë qeverinë e re që të japë përparësi dialogut me Serbinë. Zoti Palmer thot se përpjekjet për normalizimin Kosovë-Serbi janë me rëndësi. Shtetet e Bashkuara po investojnë në këtë drejtim përpjekje të konsiderueshme, energji dhe kapital politik. Ne mbështesim plotësisht procesin e dialogut të udhëhequr nga Bashkimi Evropian dhe punën e Miroslav Lajçakut si përfaqësuesi posaçëm për Bashkimin Evropian, tha zoti Palmer. Ai tha se hapat pozitive në një drejtim të caktuar në Ballkanin Perëndimor sjellin pasoja pozitive diku tjetër në rajon. Nëse mund të ketë normalizim dhe ripajtim Serbi-Kosovë, unë do të thosha se kjo është gjë e mirë për të gjithë në rajon, tha zyrtari i lartë i Departamentit të Shtetit.